arritën në cakun për të cilin u thuan gjatë. Ta dy qikles njëri shqiptari Kosovës e tjetëri danes kaluan në këtë njërë mbi 3200 km rrugë. Ishte shteti largët i Norvegjis nga ku ata u nisën 20 ditë me parë. Ideja ka qenë e jemja për me provu sa far kondicioni kom. E rruga deri në Pej doli të jetë goxha e mundemshme, sidomos në kufirin Sloveni-Austri. Ka pas vështësinat ndryshme, e posashme ka qenë kufini prej Austrisë deri në Sloveni. Kem pas 18%, në bëthon 18% kem pas përmëngjit. Qatë etape kem pas 160 km. Mujnë me dalu, dhe më thonë, dyrë kem pas ka 1080 metra kem pas dy nërësia, brenda që se dite. Me gjithë se thonë se kaluan mirë, danezi nuk do të aprovoj edhe një avanturë si kja. Ka qenë eksperiencë e mirë, por kogja e vështirë, nuk do të aprovoj asërështë. I never do it again. Të provoja janë të ralla, por jo të panjora për Kosovën. Një vit më parë në shtetin e ri të botës paten arritur me bicikleta një familje tërë nga Gjermania për fshirë dhe fëmijët e tyre. E gazetari Magjun Smali pa zgjedhur të vi nga ky shtet evropian në Kosovë këmbë, ai pati bërë 78 ditë duke zgjedhur simbolikën e numrave.